filloi të punonte qysh nga mosha 12 vjeçare. Zanatin e mori nga nëna e tij, e cila si fillim nisi të përgatiste ëmbëlsira në shtëpi, ndërsa sot, si një familje, kanë hapur dy pika për përgatitjen e këtyre ëmbëlsirave, si dhe kanë punësuar shumë persona të tjerë. Vështirësit dhe paragjykimet për Bleron Gashin në fillim ishin goxha të mëdha. Mirë po, gjatë rrugës, arriti të thyente çdo barierë. Vullneti më i madh ka qenë i imamit, ajo që nga shtëpia ja ka filluar të mirët me torta të vogla, me kika të ndryshëm, dhe unë duke e shikuar ata, dhe unë e hyra në pasionin e pasiqërisë, dhe dal nga dal jam këtu ku jam. Ëmbëlsirën e parë që bëri me duart e veta, e mban mend edhe pse kanë kaluar 7 vite nga përgatitja e saj. Tortët e parë gjithmonë kanë qenë shumë vështira, dhe klienti kanë pritë shumë mirë, edhe pse kur kanë pa që prej një djali tri po banë, i kanë pritë shumë mirë. Për e të parë ja kumë ba një torte një familjarit të më për ditë lindje, ka qenë një torte e thjesht për atë kohë, ku kam qenë shumë i vogël dhe e kanë pritë shumë mirë, shumë e shishme u kanë për në atë kohë. Qëfar nota t'japen kër e kërkun torte? Po, notat ishin nga 8-9 aty, se 10 ende nuk ka qenë aty. Gjithë çka di të gatuaj, i mësoj nga nëna e ti, pa ndjekur diçka të specializuar. Më shumë ka qenë zanati që e kumë vjetë pimo mirë, dhe ka qenë pasioni im shumë i madhë që e kam suar këtë profesion. Me kurse kam bërë shumë pak kurse, më shumë me tash përna ndimone dhe interneti, TikTok, Instagram, i këshume rrallë. Një djalë 12 vjeçarë të përgatis gjitha to ëmbëlsira të shishme, sigurisht pa përkrahje nuk do të ishte e mundur. Kënë pritë shumë mirë dhe kënë pas mbështetje shumë madhe si për familje dhe për shoqërisë. Ka qenë një mbështetje shumë e madhe për mu. Ne nga viti 2017 ja kemi filluar vetëm nga një pasiqëri shumë e vogët, që i kemi pasur takeaway, vetëm e marrë me vete. Dhe aty i kemi punësuar 2-3 gra punëtore dhe unë dhe mami. Tani për tani kemi në prodhim dhe në 15 punëtore, të gjitha që janë gra, dhe tani e pak muaj e kemi apur këtë ambientin si që përshjet këtë lokalin tonë. Dhe po vazhdojmë me shumë lokacione tja dhe të prizrejnë. Paragjykimet nuk e ndalën Bleronin që të ecë të përpara. Po njëhet si profesion që e bëjnë vetëm femrat, ama nuk në që ka pas shumë paragjykime, ka pas pak, ama jo atë shumë, që me ndiku mu në profesionin tim. Puna në pasticeri ishte ajo që i arëmbeu zemrën, pavarësisht se që ka thonin të tjerët. E tash, çdo gjë që bën, e bën me qefin më të madhë. Ma me vullneti përgatiti ato që janë pak është me fondant, pak më ndërlikume, sepse më pëlqejnë detajet, ti formoj ato arushat, ato majmunat, e kështë më rrë. Mas 5 vjetë e shë vetën si një pasticer shumë i sukseshëm, dhe ti japë të gjitha në të gjitha qytetet e Kosovës lokalit të mija si Belly Sweets. Ky lokal njihet për receta të veçanta, e një ëmbëlsirë në zë është cheesecake, mirë po që gatuhet më ndryshe se tjerat. Po, këto është një si cheesecake me frutamali dhe me krem vanilje, që quhet Belly Cake, është ëmbëlsirë jona tradicionalja, që për klientët e tonë po pëlqejnë jashtëmase shumë. E ne Bleroni t'i urojmë vetëm më të mirat.